Ja ku kthehemi përsëri në bisedë shikues nderuar, jemi me një personalitet të rrallë të diasporës shqiptare në Shtetet Bashkuara të Amerikës, por do thosha edhe mbar botës shqiptare kudo ku janë emigrantë, me zotin e Krembardha, i cili është i rrallë pasi për çështje të kombit shqiptar ai ka takuar 7 presidenta të Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe ka shkëmbyer mesazhe korrespondencë me ta lidhur me çështjet për të cilat ai ka ngritur që gjatë bisedës ne do t'i sjellim disa prej tyre. Por do të vazhdojmë bisedën aty zoti Barat pasi keni dalë nga Shqipëria dhe kohën që keni kaluar në Greqi dhe ardhen në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Qëndruam afër një vit në Lavrë në kamp të Lavrës. Dhe pastaj Njaziu ishte në kompani dhe ishte sekretari i kompanisë 4000 në Munich, München, Gjermani. Rrugtimi jon për në Gjermani ishte me përkrajen e vllajt tim Njaziu Bardha. Njaziu në kompaninë 4000 në München, Munich, dhe ata ishte një misionar që të hynin në Shqipëri. Kurse me rastin ai e mori vesh, sepse është bërë kjo pyetje, si e mori vesh, si e mori vesh Njaziu. Mori vesh, do të thënë se kishte të bënte me informacionet CIA engleze apo amerikane, që kishin lidhje me kompaninë 4000 në München. Kështu ai mori vesh dhe më njëherë ram në kontakt me atë dhe ai na tërhoqi në München. Kurse zoti Auron Tare e ka interpretuar në mënyrë intrigash, si kur ishte e vinte në pikpyetje, edhe aju nuk di realitetin, edhe ja fut kot, sepse këshu, një pjesë shqiptarë këshu e kemi ne, pa marrë një informacion të sakt, në një mision të tia që kishte bërë, që më kanë bërë këtë pyetje, si kur e këshin vënë në pikpyetje, të ndyshim, nuk e di ku donde ta nxirrte, po më vjen keq që njerëzit të merren me gjëra thashë theme pa fakte konkretisht për të thënë të vërtetën. Dhe vërteta është kështu, që ne u sponsorizuam në vllajim Njazi Bardha, që ishte në Munich, dhe informacionin Njazi Bardha e ka marrë nga CIA amerikane, dhe jo nga njëri tjetër, jo nga Shqipëria, në spionazhi sigurimi i shtetit të Shqipërisë. Se kështu e kanë interpretuar. Nuk di a më kuptove çfarë? Kuptova shumë mirë. Kur mbritet në Shtetet Bashkuara të Amerikës? Unë kam arritur në Amerikë në fund të vitit 1956. Si kujtonë ato vitet e para? Më prek tjetër këtu. Me gjithë që një urrejtje bendoj se për vetë në opinionën ti që unë kishe për atë regjim, që nuk mund të konceptoj një dotë që si unë, pse unë të largojmë, pse ti ki në adeo, si që thashtë dhe më përpara, ishin këto arsyet. Me këtë gjithë urrejtje, arritë një moment se nuk gjenim dotë punë, sidomos në vitet 57-58, ishte krizë ekonomike në Amerikë, dhe ishte prezident Eisenhower në atë kohë. Them të vërtetën, gjurë nuk e dinim, për kraje nuk kishim, se ishte dhe politika e tere, për fatë keqë edhe vatra nuk na kuptonin, sepse ishte që politika e Enver Hoxhës ishte që penetronte në diasporën e Amerikës, sidomos në vatra dhe në diaspora. Në atë periudhë? Po, po, më së vërtet. Dhe, sidomos, me në krye zotin Qerim Panariti, që ishte zëri i Tiranës, duke se kemi biseduar për këto. Po, kemi biseduar për këto. I cili akuzonte, jo vetëm balin komtarë si organizatë të ratëtare, po ajo që më ka rukekë sepse zoti Panariti akuzoj babare Gjepin si bashkëpuntori i Jakomonit, fashist, nazist, të ratëtar, balist e tjera. Në bektashizm edhe priftërinjt, katolika po
ortodoks e kanë, nuk mund të kapin armë. Nuk është në që ata të kenë ide të vrasin të presin. Edhe sikur ky ishte me armë, i armatosur, armik që luftonte partizanët. Kjo s'është as pak e vërtetë. Megjithatë, këtu kam arritur në një moment, thash që por të ktheshe në Shqipëri. I them njërit, nuk e mbaj mend tani, i them more, a di që bëm gabim që u larguam në atë. Ure, po të tha, më thaj, ure, je i shmëndur, po të hash plumbin. Ure, më mirë të ha plumbin se isha i mërzitur. Më mirë, që më duhet mua Amerika? Unë, të më thënë, e kam patur në mend këtë, dhe kur mendojmë, me të vërtet, ka qenë një budalëk ka që madhë, por të më thënë, dhe që e urenje atë diktaturë, erdi koha që haqë mërzita këtu, që thash, more, si të kisha qëndruar në Shqipëri. Si i kaluat këto fshësi? Për, nuk e thash. Duhet them, këtu, këta të diasporës të vjetër nuk na pritën mirë. Nuk na pritën se ishte një bërë një propagandë që ne ishi kriminel. Si nuk kishin informacion, po të vetëm informacion që kishin, kishin në Tirana. Kuptona për? Dhe këtu në qytetën e Detroitit, të gjithë ata që një pjesë i kishim dhe miq, na shifnin ne si njerëz të egër, njerëz ballista, të hanë mishe, pula e kudiune, kjo ishte propaganda komuniste. Këtë juve nuk e dini, ne kemi kaluar këtë. Dhe kështu që unë u mërzita kaq, u mërzitëm jo unë, po me vëllezërit e mi, u mërzitëm kaq keq, por pse more bëm gabim, pse erdhëm në Amerikë? Thashti, me ndoje qarë budalëku kam bërë. A mund të, ka njëri që të ankohet për Amerikë? A mundet? Dhe aqë më te për këtë gjë, shteti shqiptare ka propaganduar për 50 vjetë. Si e kini përjetuar, i zoti Bardha, mirë këtë trajtimin dhe fjalët, por ju kanë qojtur dhe tradhtar anti-shqiptar? Me akuzat e ndryshme, po në akuzonin si anti-komunist, po dhe anti-shqiptar. A mund të ta kuptosh këtë? Këtë mirë, anti-komunist, po, ishim. Por nuk ishim anti-shqiptar. E doni ma dhënë, që se komunistat e doni na dherë, e doni ne edhe më tepër se komunistat. Por nuk ishim anti-shqiptar, ishim anti-komunist, po jo anti-shqiptar. Edhe po ju të regojt diçka qëfar ndodhe. Ja se qëfar ndodhe. Të tregoj se qëfar ndodhi, që ne ishim anti-komunist, po jo anti-shqiptar. Se kjo ishte propaganda komuniste. Në vitet 59-60, që unë kisha një kohë shkurtër në Amerikë, diaspora që ne akuzoshim si anti-komunistë dhe anti-shqiptar, kjo diaspor ishte jo anti-shqiptar, po ishim shqiptar dhe patriota, ballista, zogista, nacionalista, të çdo lloj partive të ndryshme që kishin lënë atëherë, që u detyruan të lënë atëherë, vjen kryeministri i Shqipërisë, Republikës së Shqipërisë, kriminali Mehmet Sheu. Ne u përgatitëm që të bënim një demonstratë sigurisht paqësore se këtu jemi në Amerikë, në demokracinë Amerikës. Edhe një urrëtie të paparë për kryeministrin Mehmet Sheu. Si ne, si antikomunist, po jo antishqiptar. Dhe në ndodhë një rast që ne të pregatitur me një vrejtje, sigurisht dhjet politika komuniste, të gjitha ta që kanë hequr në komunizmi, të burgosur, të internuar dhe të pafajshëm, të dënuar me vdekje, me krimet që i dim të gjithë. Bebet Sheu, si kryeministri, përfaqëson të shtetin dhe në OKB në New York. Plaza, që është OKB-ja. Ne, diaspora, të të akuzurët si anti-shqiptar, mbaj mëndë se ishi 700-800, 600 të paktën, po, që me një urrëtie për kryeministrin e Shqipërisë, të vendosur dhe një pjesëmarrje e madhe që edhe sot them
sepse ishte një diaspor e sapo ardhur e re. Për balë kësaj, gjët e papritur në ndodhe. Vinë dhe një pjesë e madhe, mbi 6-700 veta ishin grekër, me plakada, korqa, gjirokastër, vërjo e pirë, për të aneksuar një pjesë të Shqipërisë. Ne, të gjithë, si që ishim, e lamë me qeun, e lamë këtë kriminel, dhe mendoj në atë moment, ky ishte vllai jon, gjaku jon, dhe si kur u bëm mik me Medçeun, nuk kishim të merni më me Medçeun, me këtë kriminel, me këtë komunist, i vun për para grekre, rëmbyem nuk di qarë do mjeti dhe unë abitem, me goditje, me u gjakosën e kudjurën dhe ata ka një kërësi si baktia, si ajë që bani që ndjekë dhëntë dhe ditë. Dhe, me të vërtet, është një shembull, po e them, për të rinjtë, të mësojnë që të akuzohesh të jesh anti-shqiptar, të akuzohesh që je tradhtar, të akuzohesh që je me akuzat të ndryshme, por adheu është me të gjitha. Dhe ne dhamë një provë që ishim anti-komunista, por nuk ishim anti-shqiptar. Dhe kjo është një shembull që të rinjtë ta mësojnë dhe ata që të hiken nga urrejtja dhe në ata në një mosh, që janë në një mosh, të kuptojnë diçka, që të mos e ngatrojmë adheun, politikën dhe dashurim për adheun. Sepse qeverit vinë dhe shkojnë, por adheun është bitë gjitha. Dhe me këtë mënyrë, ne mund të jemi të ndërgjegjshëm, të ndërtojmë vendin tonë, adheun tonë, dhe të mendojmë mirë se jemi përpara përgjegjësisë të vendit tonë, të adheut tonë. Dhe adheu bitë gjitha. Po si i kaluat këtë vështësi? I kaluat? Njeriu... Patë në ndihmë apo vetë si familje? Me sakrificat më dha. Kemi jetuar 4 vlezër. Dhe kur arritëm që nëna në martoj vetë ajo... Për nënën tuaj, për Bulen, vazhdimisht neve në komunitet dëgjojmë fjalë jashtëzakonisht të mira. Cili ka qenë roli saj në jetën tuaj? Ajo ka qenë, jo vetëm nënë, po ka qenë dhe baba jonë. Në basin e... u rritëm pa baba. Baba im ka vdekur në vitin 1923, që unë isha 9 vjeqë. Mbaj mënd, sigurisht pak, si fëmi, por kjo në rriti. 5 dim, kishte 2 vajza i kanë vdekur, 2 motra, dhe kjo me të vërtet, të gjitha ta që kanë një ordene, si djem, si djali saj, aja nuk ishte një grua, për ishte një burë. Ishte që baba im la Amerikën dhe ja bërnit me kusht nëna e saj dhe vlezit, i thani që ishte e bukur, ishte e mençur, se njeri nuk martohet vetëm për bukuri, po martohet për karakterin e saj. Edhe aju e pak të njofi, me aki kotë shkurët sa njofi, që vendosi që ta martonde, po ja bërë me kusht që ti ne ta japim vajzët, por të qëndrosht në Shqipëri. Dhe aju la Amerikën për nënën tonë. Të më thënë, se qëfar nënë ishte ajo. Nëna jonë thoshte, o djemë, unë mendoj se juve jini të zotë dhe të bëjni të pasur. Për mua nuk ka vlera pasuria. Dua të shoh të bashkuar. A kështë diçka tjetër për të shtuar për rolin, kontributin që ka dhënë nëna juaj për të mbajtur atë genin shqiptar, vlera tona, kombëtare, si kur si ka mbajtur familja juaj? Po,
Nana jonë ka qenë, si gjithë nënat e tjera, që na ka edukuar për të dashur Adeun. Dhe bëj shembull që unë kisha një vilë në Spanjë, dhe aty ishte një mal që duke si malet e Shqipërisë. Dhe e dilte aty jashtë në pishina, edhe thoshte, o malet e Shqipërisë, o ju male me dëborë. Edhe thoshte, ah, si kur të fluturonje ti isha në Shqipëri. Edhe i thoshte unë nënë, po ti nuk je poete, nuk je na infrashri. Po të më dhe gjithmonë në arriti me atë ndjenjat e Adeut. Po nga në tjetër, është për ta përmendur nënë se bëri shumë gjëra të çuditshme, që ajo, kur buri saj i vdiq shumë i ri, dhe ajo ishte shumë e re, në moshë të re, inteligjente, e bukur dhe e zgjuar, e pamshme, vëllezit pëthua ja imponuan që të martoj që të rritë të fëmijit. Ajo, jo vetëm që rriti 5 fëmijë dhe 2 nipër të tjerë, ajo është një histori e gjatë, dhe ka bërë sakrifica, tha, martesa ime, tha, kishe një burë të mrekullueshëm, dhe nuk ka burë tjetër për mua, unë kam fëmijët. Dhe ajo, me profesionin e saj, bleu një mashinë Singer, që më kujtojë të një, dhe me atë punoj në fshatrat aty të katundit tonë dhe rethe që vinin dhe në ajo në mbajti me atë, se ne ishim dhe të rinjë fare. Një tjetër që vlerësoj për nënën tonë, jo që në mbajti të bashkuar, po mbajti dhe me ata që njiftin, që i donë të gjithmonë të bashkuar. Edhe kjo është një vlerë që unë e vlerësoj, dhe kur ne arritëm nga erdhëm në Amerikë, ajo në martoj. 4 djemë me 4 nuse shqiptare. Një që ishte këtu në Detroit, që ishte grua ime e mrekullueshme, dhe kur e kam parë, edhe ta kam gjetur nusen. Edhe i them unë, ti më ke gjetur nusen. Si do të kam gjetur nusen, të martohesh me atë dhe ajo është shëmbëllore. Po i them unë, a mund të pranoj, unë duhet të shof njëri që është me hunda, pa vesha, qarë është. Edhe u takuam, hajde thë, më mori me shpurin në shtëpinë Selman Zagarit. Shkojmë aty, ajo ishte në 16 vjeqe kur ajo u martua me mua në moshën 17. Dhe lonte field hockey, thonë këtu. Jo hockey, dhe më thonë ajo hockey me shkop, po jo me akull, po në field. Dhe kështë e thyrë hundën. Mua dhe nuk më pëlqeu dhe aqë, si që jemi në shqiptarët. I the mura e ti të unë të martohem me atë që ka thyrë dhe hundën, më thotë ma ora qenë, më thotë mua ti, a je këtu apo si. Hundën e ka thyrë, për hunda të ndreqet. Me gjitha të, thotë, dhe fakti është që ajo kishte një nuhatje të çuditshme. Edhe që doli një grua, që pasaj që u martohem në vitin 59, që ata që kanë njohur, gruan time, një grua shëmbëllore, e pa parë një person që kishte vërtyte të jashtëzakonshme. Kur nuk mbaj mend që të fliste një fjalë të keqe për njëri. Dhe këtë e them për ata që njohin këtu në komunitet. Dhe në shumë raste thonë, vetëm një lumëtëri që mund të kaloj, se unë jam shumë i vështirë. Dhe vetëm një lumëtëri që mund të jetoj me e krembardhën. Këtë unë e pranoj këtë kompliment dhe pranoj dhe kritika që mbahet. Po fakti është që kjo një grua e mrekullueshme. Dhe kështu që më detyroi të shkoj në Egjypt, që ishte një familje, Naglina e Leskovikut,
të emigruar në vitin 1933. Edhe kishte lidhje që interesoi për agimin që mori Sheribanin. Dhe shkoi unë kisha për të shkuar në Paris. Tha, ku vete ti? Në Evropë. Ku? Në Paris. Po në Egjipt ato vesh. Po thashë çfarë do bëj unë në Egjipt? Ora thot, ai agimi tha dhe aty do t'i marrim një nuse. Unë quajta, do të thonë, çfarë do bëj? Megjithatë, u detyrova të shkoj në Egjipt. Ishte një nga fshatrat e Leskovikut, një familje në Suedi, Stockholm. Dhe atje ra në kontakt dhe martoj njazin, që ti e ke njohur, me Nefisen. Po. Ishte pasaj tjetër, vajti mori mi fitin në Kosovë. Dhe martoj, bëri dhe lidhje atje, gjeti një familje familjare, dhe shkoj, shoqëroj me Mifitin, dhe në Ferizaj të Kosovës. Të më thënë që në martoj. Amerikanët habiten, që martesa jonë jemi të martuar për tani të gjithë në të katër vëllezërit, mbi 50 vjetë. Dhe habiten Amerikanët që një martes ka që e mrekullueshme në një periudhë mbi një shekull. Do të thonë që na martoi nëna dhe ka patur martesat kanë qenë me sukses. Këtë rolin që lojti nëna jonë, që ne kemi qenë në atë kohën e nënës tonë njerëzit më të lumtur në botë. Po me vdekjen e saj gjërat nuk mbetën ashtu. Prandaj ja dedikoj nënës, nënat shqiptare, t'i duam, t'i adhurojmë, se meritojnë adhurim. Një nga to ishte edhe nëna jonë. Zoti Bardha, edhe pse nëna juaj ka ndruar jetë, mendoj që atë ta kujtojmë me një këngë, dhe nënat që jetojnë që janë gjallë, edhe ato të marrin të përshëndetje nga nëna juaj. Si thuat, vendosim këngë? Po, dakord. A? Po. E regjia më thotë se pe vendosin këngët, ndjekim së bashku, shikosë në eruar, ndërpresim bisedën këtu, përfundojnë pjesa e parë që kemi bërë me Zotin Ekrem Bardha, do të qikojmë nesër në pjesën e dytë. Ndaj në ndishtni, është me shumë interes biseda, dhe atëherë mirë të takofshim.